Jeni në Radio Travel në Premium Channel në Boing 104.6 në shoqërinë Matias Marcelit të Inës dhe të kulluston të vërtimit dhe kemi kënaqësinë që në bordin e Boingut të kemi edhe një piktor. Jo një piktor dosido, por një piktor ndërkombëtar I cili ka prekur edhe këtë muzeun e famshëm për të cilin kemi folur sot gjatë gjithë ditës. Po Marcel e kam fjalën për Luvrin. Ai është Amarildo Ruçi dhe kemi kënaqësinë që ta kemi në bordin e Boingut. Amarildo, mirëmëngjes. Kënaqësia është e gjitha e jona në fakt. Dhe na ka bërë shumë përshtypje në të gjithë përshkrimin tënd fakti që ti ke prekur Luvrin, duke si një ëndër për të gjithë artistët dhe sidomos për ata të artit pamor që të prekin Luvrin nga afër dhe të kenë mundësinë që një prej veprave të tyre të jetë aty. Si ishte historia e Luvrit? Tani që ai kë panajer ka ndodhur në shtator, po prapë duket se u ka ndodhur dje, po, nga magjia që kishte dhe nga rëndësia dhe niveli I panajerit. Aty kanë qenë të ekspozuara rreth 5 vepra, ku një nga veprat ka qenë pjesë një fashion show që ku bën një ndërthurje mes artit edhe modës. Okay. E cila edhe kjo ishte një eksperiencë ndryshe për mua. Fillimisht kam rënë në kontakt në rrjetet sociale me një nga kuratorët, më pas është bërë përzgjedhja e veprave, po që unë Europën e kisha preku më parë edhe pas kësaj ftese nga ana organizatorëve të panajirit, por në Berlin, në Milano kam pasur personale ekspozit edhe në Berlin kam patur një performancë në ITB Berlin në një nga panajirët e turizmit. Okay. Dhe kjo ishte paka shumë Francë, në Francë akoma nuk isha shkuar dhe shkova në vendin më prestigjios. Po më thua, Milano, po më thua Madrid, mos gabon? Tani janë shtuar, domethënë. Tani janë shtuar goxha, edhe okay. Franca mes tyre. Në të gjitha këto që ti ke udhëtuar, I ke prekur, se është ndryshe të udhëtosh thjesht si turist dhe është ndryshe të udhëtosh bashkë me artin tënd. Se ti do I shohësh gjërat ndryshe, do I prekësh elementet e kulturës nga afër, do ndjesh edhe se si populli po komportohet me veprën tënde të artit. Cilin vend do më veçoje si më të ngrohtin shpirtërisht? Për mua çdo vend t'jep atë pjesën e inspirimit, mund të them ose të frymëzimit, varet edhe shumë nga njerëzit që ke përreth, edhe nga vendet që shkon, që prek, që shikon, se mund ta vizitosh, por në qoftë se nuk e viziton në mënyrën e duhur, ndoshta po, është kohë e humbur pastaj. Por që edhe Madridim kam pritur shumë mirë në ekspozitën që kam patur atje. Ka qenë një ekspozitë për bashkën me artistë nga vende ndryshme të botës. Edhe Milano, mund të them, ka qenë një eksperiencë shumë e bukur. Atje ka qenë ekspozita e parë personale që kam bërë jashtë Shqipërisë. Edhe vazhdojmë mbaj kontakte akoma me personelin e stafin e galerisë. To kanë qenë edhe Parisit gjithë. Për të gjithë ata që nuk të njohin, Amarildo nuk është ai piktori tipik që e shohim me penelin duke bërë ato portretet që ne jemi mësuar të shohim rëndom në artin, jo vetëm shqiptar, po edhe botror. Është një piktor I zhanrit surrealizëm simbolik, të cilin në fakt në shumicën e rasteve e kemi parë pa penel. E kemi parë të vizatoj kështu me duart e tia. Është diçka që e sjell pikturën pak më afër apo është një mënyrë jote për të shprehur atë çfarë do në pikturë? Besoj një nga arsyet mund të jetë edhe ndjeshmëria që kam me veprën time, që ndoshta ka ardhur kjo teknikë vetvetiu. Duket diçka e huaj kjo ndërprerje mes meje dhe lajës nëpërmjet një elementi tjetër. Por që është pjesë e personalizimin tim teknika. Do më thonë, se sa veçantë është, se sa e bukur është në rasin e performancave, për vetë se mua normalisht më pëlqen edhe ashtu e ndjet pikturoj, por që është vlerësuar edhe nga njerëz të artit të tjerë edhe nga shikuesit. Në rasin e performancave, si që është kjo që kemi këtu në sfond, kjo ka qenë dhe performancat më të rëndësishme që kam bërë, ka qenë në Paris. Okay. Edhe tek panajiri në Luvr që jam përzgjedhur 6 artistë për afërsisht për të bërë performanca nga gjithë panajiri, po ishin edhe të zhanrave të tjerë, domethënë digital art, se teknologjia sot po patjetër është përfshirë edhe në botën e artit, duam zgjuam ne. Por që besoj dhe shpresoj që të lajo nuk do largohet kurrë, domethënë traditional në mënyrë tradicional. E shpresojmë edhe ne të them vërtetën. Shpresoj edhe pse është po bëhet e frikshme, por që
Besoj se frikshme se tani po shiten NFT, po shiten ato pikturat. Ke bërë edhe NFT? Kan ndërtuar NFT, por që nga te laja nuk ikë, thjesht e provova, domethënë janë forma që mund të përfitosh nga arti, jo ndoshta në forma të tjera, por pa ndikuar të ajo që po sigurisht, të ajo çfarë ti ke qëllim për të bërë në te lajo. Që po thoja shkurtimisht në performanca, mënyra e pikturuarit e imja është më pëlqyeshme, domethënë për shikuesin, jep një tjetër ndjesi sepse është diçka po patjetër, është prekje e që njëriut kur shikon për të parë, domethënë mendon se si po del kjo pikturë, por që pastaj në studio është tjetër ndjesi, domethënë në performanca ke një lloj adrenaline tjetër, një lloj trysnie tjetër, një lloj presioni, sepse ke njerëz që shikojnë, ke kolegë, ke edhe mundosh të japësh del mbi 100% tënd. Natyrisht. Do sa studio është një lloj qetësie që ke me veten. Patjetër. Riprodhon ndryshe mendimin edhe idën. Mirë, ne do të vazhdojmë përsëri të diskutojmë, është shumë interesant, madje kemi pyetje akoma më interesante, prandaj ftojmë të gjithë që ta vazhdojmë ndjekim, por për një moment ne do të ndjekim pak muzikë dhe do të kthehemi përsëri, jemi përsëri me Amarildo Ruçi. Ju vazhdoni të jeni në Boing 104.6 me Matian, Marcelin, Inën dhe kullën tonë të vërtetimit dhe bashkë me ne në bord, ashtu siç edhe ju tham, është edhe Amarildo Ruçi, i cili është piktor dhe po flisnim deri më tani për Luvrin, për teknikën tënde interesante të pikturuarit pa panel, por kështu me duar dhe gjithashtu për faktin që ke prekur disa vende të Evropës dhe më gjërë me pikturën tënde. Një gjë që të bën përshtypje Amarildo është edhe fakti kur mendon se si ja del që të jetoj një i ri vetëm duke bërë pikturën. A është e vështirë, a është se e dim që është një formë artit që do goxha investim dhe fitimet pastaj këtu kam pyetje për ty. Okej. Ku janë fitimet e kam pyetje? Besoj kjo është edhe varet edhe nga artisti, varet edhe mënyra se si ai është futur në treg, po ta shikoj pak sipërfaqe, po dal nga ana shpirtërore e pikturës, sepse tregu ka ndoshta nevoja për forma të ndryshme të artit, disa aplikojnë pjesën e porosive, disa e trajtojnë më ndryshe. Po që mendoj që qofse i qëndron i sinqert me vetën, edhe bën ato që ti ke dëshirë edhe ndjen, besoj që do afrohen edhe njerëzit e dur, siç ka ndodhur edhe me mua. Siç ka ndodhur edhe me ty. Por ta dërguar më përpara si proces edhe si për të arritur përfitosh nga ajo që ti bën, atë të e di që ai që është artist shpirt ndoshta për mua ndodh që nuk e mendoj pjesën e financiare gjatë procesit, por që mbaron procesi. Duhet ta mendosh në një moment, sigurisht. Ajo që jemi të sinqert të ajo pjesë, po që mblidhen njerëzit e dur pranë teje që se kjo duke sigurt të nxisim në momentin që kjo kthehet në biznes, kërkon persona të dur në postet e duara, domethënë që është një zinxhir. Po, ka agent arti, ka menaxher, ka kurator, ka galeri, të cilat e bën këtë punën e zinxhirit edhe bashkën gjitha hallkat që artisti pikturoi qet në studio dhe kur të mbaroj një cikl ose një ekspozit, komunikojnë edhe pasaj bëhet procesi për të arritur edhe pjesën financiare. Nga të gjitha vende që ti ke shëtitur, mendoj që një vend të veçantë në zemrën tënde zë edhe Shqipëria. Po, se është zanafilla ku ka filluar çdo gjë. Dhe unë e di që në EXPOCITY, në këto ditë, janë shfaqur edhe veprat e tua. Po. Sa e rëndësishme është kjo për ty? Shumë e rëndësishme, edhe më duhet të shtoj që ka qenë një ekspozit mjaft e bukur dhe me emra shumë të përzjedhur artistësh, edhe më ka dhënë një ndjesi, do më thënë toja, okej, okay, po ja kalojmë edhe Europës më këtë që kemi bërë. Ashtu, se ishte edhe ambiente shumë i bukur, mënyra kurimit, veprat shumë përzjedhura, edhe jam ndjerë shumë mirë në hapje. Aty kam dërguar 5 vepra, të cilat vazhdojnë edhe sot jenë të ekspozuara. Okej. Okay. Për të gjithë ata që duan të shikojnë, do jenë edhe sot në ekspozitë. Edhe dua të përgëzoj organizatorët edhe të gjithë stafin atje, shumë profesionistë kanë qenë. Me që jemi në limite, dua të di nga ty planet që ke për të ardhmen, përsa i përket diçka e ndoshta të hapur në Shqipëri, përsa i përket për të qenë akoma më afër publikut shqiptar, se përsa i përket vendeve jashtë pastaj, e dim shumë mirë që ti do vazhdosh të udhëtosh.
që një nga planet më të afërta do të jetë një ekspozitë personale. Okej. Okay. E cila nuk është publikuar ende, por them është këtu është në proces e sipër. Okej. Okay. Në Galerinë e Artit të Tiranës. Mhm. Është një koncept pak më ndryshe, do shikoni diçka ndryshe. Jashtë ta humbasim. Edhe jashtë kornizave të mia, domethënë jashtë asaj çfarë ti ke bërë deri më tani. Është Amarildo, po un kam dëshirë që gjithmonë ta ngacmoj shikuesin. Pak a shumë ekspozitat e mia kanë qenë të ndryshme me tematika, të cilat kanë ardhur natyrshëm. Uh-huh. Mund të kenë lidhur një ngacmim i vogël që ka krijuar një ekspozitë. Edhe këtë herë do jetë diçka ndryshe, domethënë nuk do shikohet piktura siç është parë normalisht. Jemi shumë kurioz të them të vërtetën Amarildo dhe jam e sigurt që do takohemi prap bashk për të folur për ekspozitën personale dhe për ta parë edhe nga afër, jo vetëm ne. Po, së shpejti do jetë me galerinë që kam bashkëpunuar së fundmi në Paris, mm-hmm. Se arrova të përmend edhe porta e Versailles, kemi patur një panajer tjetër. Okej. Okay. Me të njëjtën galeri jam në një bashkëpunim në Monaco në gusht, po kjo është pak më larg, po pak më larg do flasim edhe për këtë, jam e sigurt. Çfarë pritën biletat që tani? Kako. Për të gjithë ata që kanë interes. Amarildo, unë të falenderoj pafund që ishe sot në bordin e Boingut. Ishte shumë kënaqësi ta ndanim këtë bisedë bashkë dhe jam e sigurt që do takohemi përsëri për ekspozitën tënde personale dhe të urojmë shumë suksese. Shumë faleminderit, jam ndier shumë mirë sot dhe ju uroj shumë suksese. Faleminderit. Me këtë studio kaq bukur të ketë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ju mos u largoni, qëndroni në Boeing 104.6, udhëtimi drejt Parisit vazhdon, kanë mbetur disa minuta për të arritur në destinacion.